Me mujt, me indimu njerëzve sot mujna në njëra të ndryshme, se tom prezin me pore. Qashtu është? Apo, nuk ofish me pore. Gjeja pre një pun? A o qashtu dhe Getinio? Gjeja një pun? Po dhe Getinio thamir. Edhe Getinio thamir. Edhe Getinio thamir. Edhe Getinio thamir. Edhe Getinio thamir. Fukaralak. Së gjen mjeshtë në orë me të ndryshme. E gjithëta në gjithëka. Po që ta lidhe me fukaralak? Nuk ka, qërëm. Unë së kompas. Kompas me hangër. Shpi ku m'pos, shëqër që e m'kon, ja shpi... Ondrë s'ki pos. Po, ondrën që ki pos, ti me që se ki pos ato. Nuk njerës atëherë kanë punu. Pa. Ata që s'kanë pos, atëherë e kanë menu për një me që shmi abo qorën e bukës. Pa. Edhe sot ka njerës që do t'mi abo qorën e bukës, po se menojnë qorën e bukës, e menojnë pak ma shumë luksin. Se pa. E shojnë unë vetë, ku m'hopë diqka dikun, për me antarësu dikën punë. Nuk ku mujtë dy njerëz një mledhë bashkë me qënu. Autolarja dhe kafe. Nuk e ku mbo për përfitim të emin. Zoti ma dhe din. E ku mbo për minimu dikojna. Jo dikojna në fjallë, po dikojna. Nuk përnoj ke vekë kërkush në autolarje. Qashtu, qashtu është. Onë në këtë divisht edhe onë s'kisha punu që se së rruga mi. Jo, mami, jo, rrugë e vogë e zërës. A më jetë të nejë, blo. Në autolare nuk dvje ploku, ose në i kur që i ko 5.000. Qëtë? Dvjen, po dvjen në i djoli i ri, që i dënë me po, për të lakë në dojë. Jo, mërë, po pëse më s'me ardhë, bej. Që? Në shtapre, që të, që në autolare vjen i njeri, e lakë kjerën. Pa hiri, bej, që e ju dhimësh, pëse më s'me besu që të sen? Nëse ti e shumë i sakt, jalon dikujna kjerën, ose jalon qaq mirë që i pëlqen dikujna. Ose ja qëtë një kafe dikojnë. Kamarjerë, unë me vetë këmë punu kamarjerë, vlo. Këmë punu shankist, këmë lyjë, i këmë fatët, këmë i qitë një ditë. E këmë kopë hiltin në gjashtë më në gjezë, e këmë shunë në tëjtë mëromje, hiltë. Edhe vupëtën. Që ti me hiltë, unë me qyski këmë punu? Po po dhe bikë, po po du me tonë. Pa hiltë. Qëre, të shetë i kush sëtë, Shë dikush sot ta bën. A jo i keni senët? Po jo mer vllati, ai budalla s'ka ne jo. Jo, jo shok jam se unë se kum shoh shtetin. Shteti jo politik. Nuk ka vetë shteti jo, kit shtetet kanë politik. Çdo më duhet të bëj në çop, çe ka fulti. Po në Zvicër o vllati, ai ke po, flan beton, nuk i intereson policit me shkumin i mu. Beton janë me çan, flan.